Padinë e Berishës ndaj sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken, juristi Plaren Dreca, e cilëson një taktik të ish-kryeministrit për të fituar kohë dhe për të qëndruar aktiv në politik, ndërsa thotë se gjyqi në Francë është kompleks dhe nuk do të ketë sukses. Them që gjitha këto janë lëvizje e zotit Berisha, që pavarësisht suksesit që do kenë, janë thjesht hapa, cilat i kryojnë hapsirën, kohën, mundësin që vjojt, mbahet në këtë argument gjatë kohë që a vjojnë bëjë aktivitetin ti politiki përshqetsuar. Ndërkohë që qështja është politike, pra unë e shohë si qështja politike, nuk është thjesht qështja juridike. Shpadhje non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit e ish presidentit Berisha, juristin Dreca shesi një mundësi që PD të distancohet prej ti. Pa tjetër që do të ndikoj, sepse është një goditje jo e vogël për një eksponent historik të Partisë Demokratike dhe gjesti parë që Partia Demokratike du të bëjë, referuar gjithë sjelljes saj para këtij momenti, është distancimi i plotë që du të bëjë Partia Demokratike nga zoti Berisha, sepse kështu ka vepruar në raste të tjera. Dhe pa tjetër që duhet të ndikoj qasje që në Partia Demokratike apo kryetari saj apo kandidat që ta nëshmojan nga për kryetarin e Partisë Demokratike do kenë mbi rastin Berisha, pa tjetër që është një moment për të vlerësuar në këtë ecuri zgjedhore brenda Partisë Demokratike. Dalu tek nisma e majorancës për shkarkimin e presidentit, Dreca tha se veprimtaria e Metës ka qenë në shkelje të hapur me kushtetutën dhe komisioni hetimor nuk ka nevojë për të kërkuar prova të tjera, pasi qëndrimet e Metës ka qenë publike. Është mjaftueshme, janë mjaftueshme deklaratat publike apo qasjet publike të zotit Meta për t'i konsideruar veprimtarinë e tij si shkelje si në shkelje të rënd kushtetutës. Ka kosto individuale Ilir Meta, sepse Ilir Meta aty është në pozicionin e presidentit të Republikës. Ai është presidenti i Republikës së Shqipërisë, pra kjo është arsye pse ai duhet shkarkuar, sepse ka vepruar si politikan. Ndërkohë që aty është caktuar për mos bërë politikanin, aty është caktuar për bërë presidentin e Republikës që është i gjithëve, pra është i gjitha palëve. Një ndër shkeljet e rënda që ka bërë presidenti është pikërisht kjo. Ai është treguar partiak, pra është treguar pal në këtë proces zgjedhor dhe më përpara. Dhe madje ka deklaruar publikisht që nëse fiton në zoti Rama, unë do jap dorëheqjen dhe do dal në opozitë.